Ka nisur shpërndarja e bonusit të fundvitit për pensionistët. Në qarkun e Korçës janë 67.280 pensionistë, të cilët e përfitojnë këtë bonus. 49.130 prej tyre përfitojnë 15.000 lekë, ndërsa 18.150 pensionistë do të përfitojnë një bonus prej 10.000 lekësh. Disa prej qytetarëve janë shprehur të kënaqur me këtë shpërblim të dhënë, ndërsa për disa të tjerë shuma është e pamjaftueshme. 150.000. Unë 100. Si ju duket? Shumë mirë, faleminderit. Pensionin e morët? E morë. Bonusin? E morë. Si ju duket? Shumë mirë. Të kënaqur jemi. 150. Me këto çmime që janë, si që ka dobët. Atja pun tani, unë marë pension, kite 70.000. 15 ditë i kam unë. Mos marë dru. Bonus sa morët? Mos qite 50 mora unë. Bonusin prej 15.000 lekësh e përfitojnë edhe të gjitha pensionet e invaliditetit, pavarësisht nga masa e pensionit, po ashtu edhe pensionet sociale dhe pensionet familjare. Ato kategori që përfitojnë 2 pensione do të marrin vetëm një bonus në njërin prej pensioneve në varësi të masës së pensionit. Gjithashtu bonusin e përfitojnë edhe ata qytetarë që ju ka lindur e drejta për pension pleqërie deri në 30 dhjetor 2015, por që ende nuk kanë aplikuar për pension pleqërie apo nuk ju është lidhur ende. Bonuset e patërhequra pas 30 qershorit të 2026-s do të fshihen nga historiku i faturave dhe qytetarët nuk kanë më të drejtë për t'i përfituar.